Lidhja social-demokrate e Maqedonisë degën e Tetov ka akuzuar pushtetin qendror dhe atë lokal se kanë lënë Tetovën pa ujë të peshëm dhe pa ajër të pasër. Sipas Pece Mirçevski është turp që tetovarët akoma mbushin ujë nga çezma dhe nuk kanë ujë të peshëm. Sipas tij, pushteti qendror, pra qeveria dhe pushteti lokal duhet që t'i kërkojnë falje tetovarëve që i kanë lënë pa ujë. Vi imate pravo i na zdravo životna sredina i na čist vazduh. Но знаеме дека ваша најголема болка е тоа што немате доволни количини вода за пиење. Ју кени те дрејт пар ни амбиент дhe ајер та пастер, пор едим се дhimбја јуај ма е маде ојш се нук кени ујтам јафтуешем. Едим се рестрикционет на фурнизимин ме ујта пишем јам проблем сидомос дјат која са верас. Едим се дю декада ју шпресони ќе дот кени уј сила стари дhe дот здидни проблемет ме ујн. Edim se është turp që në shekullin 21 qytetarët të mbushin ujë nga çezma për nevojat elementare, madje edhe të paguajnë faturat e ujit që nuk e kanë. Qytetarëve u ka ardhur deri në majët të hundës nga gënjeshtrat e politikanëve, të cilët kinse filluan të ndërtojnë një ujësjellës që në vitin 2000 dhe nuk e kanë përfunduar. Sekondemi porosisim që ndërtimi i tërësishëm i ujësjellësit në komunën e Tetovës, patjetër të jetë prioriteti çdo qeverie dhe çdo pushteti lokal. Është turp që deri tash nuk ishte kështu. Ftojmë qeverinë të kërkojë falje sepse premtoi se ujësjellësi do të përfundojë në shtator të vitit 2015, por nuk ndodhi. Ftojmë kryetaren e komunës që të kërkojë falje sepse premtoi se do të ndërtohet stacioni i filtrimit në vjeshtën e vitit 2016, por erdhi vjeshta dhe filter stacioni ende nuk është gati.